është të Vision Plus, mirë mbrëma të gjithëve, mirë se vini në vizionin e pasdites, po nisim takimin ton të radhës për që në pjesë të parë me një personazh që do na çojë pas në kohë, në periudhën e komunizmit. Donika Shahini do të jetë sot në vizionin e pasdites, një prej guzhinierëve më të rëndësishme të elitës së bllokut komunist. Ajo ka qenë pjesë e familjeve më të rëndësishme të asaj kohe dhe ditën e sotme do të jetë pikërisht për t'na treguar disa sekrete, por edhe disa detaje interesante që shpeshherë nuk kanë dalë në pa dhe që vetëm ajo mund t'na i tregojë. Pjesa e dytë e emisionit do të jetë me një nga figurat më të njohura të gazetarisë në Kosovë, Arbana Xharra. Ajo është vendosur tashmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndoshta edhe për shkak se jeta profesionale në Kosovë nuk qe as pak e lehtë për të si një gazetare investigative, por ajo që do ta bëjë ndryshe këtë bisedë sot me Arbanën do të jetë pikërisht se përveç se do na vijë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës nëpërmjet një lidhje Skype, do të jetë me djalin e saj Arti. Për të parë kështu një tjetër aspekt të jetës Arbanës, e cila gjithmonë ka qenë shumë hermetike dhe ka folur vetëm sa i takon profesionit si gazetare. Në pjesën e fundit do të shkojmë në Berat, përcjell një nga monumentet më të rëndësishme të Shqipërisë, siç është Kisha e Kozarës. Ndoshta disa prej jush e kanë vizituar, ata të cilët nuk kanë patur mundësi nëpërmjet një materiali që ne do sillim në pjesën e fundit, do të kenë mundësinë që të zbulojnë detaje shumë interesante. Ne fillimisht do ndjekim një material për Donika Shahinin, e cila është sot në vizionin e pasdites. E mirëpres. Ajo ka një pasion prej një kohe të gjatë, i cili i ka rezistuar dekadave. Donika Shahini ishte vetëm 22 vjeçe kur gjeti vendin e saj në guzhin, por jo në një hapësirë të thjesht. Ajo do të ishte guzhinjere në blok, pikërisht në zonën më prestigjioze në Tiranë. Ishte koha Enver Hoxhës dhe Donika vinte nga një familje që nuk ishte e përfshirë në asnjë politikë. Kjo ndikoi edhe në biografinë e saj që u përzgjodh në vitin 1979 si guzhinjere në një nga familjet e bllokut. Ajo punoi si guzhinjere tek Simon Stefani, Haki Toska, Mehmet Shehu, Adil Çarçani dhe Hysni Kapo. Si ka qen kultura e familjeve të bllokut, preferencat e tyre në gatim, çfarë nuk pranonin të kishin në tavolinë? Kishin teka? Sot, pas 24 vitesh, si e kujton Donika këtë periudhë të jetës së saj dhe çfarë i ka mbetur ende nga zakonet e dikurshme. Të gjitha këto dhe jo vetëm, do të na i rrëfej sonte në vizioni pasdites. Donika, mirë se vjen, është kënaqësi të të kem në vizionin e pasdites. Po gjithashtu është kënaqësi. Në fakt, shumë të emocionuar edhe teksa po shihem materialin apo jo. Si ndihesh kur kthehesh pas në kohë në këto momente që ndoshta kanë qenë shumë të rëndësishme për ty apo jo? Ka një nostalgji, ka një si çdo njeri, domethënë që kur kujton disa vite të shkuara, normal që edhe emocionohet, edhe ka nostalgjinë e vet. Ke qenë 22 vjeçe atëherë. Si kujton ato momentet e para kur shkove ndoshta edhe të jepi një intervistë pune, si ka qenë kontakti i parë dhe si u përzgjodhe që kishe guzhinier? Ato nuk bëheshin bëheshin aplikimet me shkrim, kërkesat dhe dikush vinte dhe të thoshte që do kthehesh, do vish në këtë vend pune sepse je pranuar. Kërkesa ishte e jona në fakt. Pavarësisht se vendet vakante, dikush t'i jepte këshilli lagjes se siç ka qenë ai rregull atëherë, vendet e punës ishin. Dhe na i sugjeronin, normal që mbasi kishin studuar ndoshta vetë, po kërkesa ishte e jona në fillim. Kërkesa ishte e juaj, që bëhej me shkrim, siç më the. Cilat ishin kriteret që kanë patur për të zgjedhur guzhinierën që do të kujdesej për ushqimet e tyre? Ti marr me mend unë. Nuk thuaj asnjë gjë atëherë. Po sigurisht që ata kanë patur, do me thënë, në qovë se atyre ju duhe një guzhinjere, do të shikonin ishte afta, po jo, në përmjet atyre si vive që kishin njerëzit, pastaj, shikoni dhe anën politike, se kjo ishte normal që ishte e rëndësishme, dhe kur u përzgjodhe si e ndjerë, si ka qenë se një vajzë 22 vjeçare, të jetë pjesë e një elite, ka qenë të rëndësishme të asaj kohe, si ka qenë ndjesia?
Tashi, të them të drejtën, unë mbasi kisha mbaruar gjimnazin Petronini, kisha ca pretendime. Pa. Dhe vitin e parë që ma sugjeruan, unë nuk e bëra, një shoqja ime, si ishim dy shoqja, një shoqja ime e bëri dhe shkollën dhe filloj puna aty. Dërsa unë me thënë drejtën atë vitin e parë, si kur më duk një qikë shu guzhinjere e këshu, por baba i ngul të këmë në fakt që do jesh brënda, do jesh këshu, se pa që unë, kjo ishte do me thënë një mundësi për të punuar, se ishte mosha, ishte koha, dhe nuk munda të vazhdoj shkollën e lartë. Dhe ndërkohë, mu paraqit ky rast, po vitin e parë lash. Të dytin mbasi ajo filloi sikur mu lezetos një çik, ndoshta ndikoi dhe ajo. Po. Edhe e bëra shkollën, po me këtë pikësynim dhe bëra kërkesën që fillova. Po mirë. E shihe si një pozicion që nuk të përshtatej, nuk e kishe me pasion kuzhinën, si kuzhinë jo, si e vetën më lart. Të drejtën, si kuzhinë jo. Më vonë ndoshta më rënjosur e kështu, po si vend pune ishte do goxha, domethënë që ndoshta ishte dhe shkaku që vajta në shkollën e kuzhinës. E kuptoj. Po një koqire isha unë. Po pa tjetër, pëse ishe e ke patur atë dëshirën. E kisha nga familia të origjinën, do me thënë që ishim një që kështu si të regullt me ato gatimet ose me ato traditat familjes, pa. Si çdo familje. Do nika nga Tirana je? Dhe origjinën, unë e kam nga Elbasani, nga Elbasani. Dhe përmeti nga mamaja. Kështu që besoj ke patur këto traditat e ushqimit, sidomos përmeti, po ashtu dhe Elbasani që ka këto ushqime tradicionale që besoj ti ke patur në majtë gishtave, sidomos kur more edhe këtë detyrë që ka qenë e rëndësishme në atë kohë. Po, ndërritur në Tiranë. Në Tiranë. Pavarësisht se besoj prindrit i kanë mësuar këto ose mami më sakt, duhet të ketë ajo që të ka dhënë këto traditat. Nëna është zakonisht ajo që bësh tysa për këto. Me cilin kanë qenë kontakti i parë? Ne përmendëm disa emra që kanë qenë siç e tham pjesë e kësaj elite të blokut komunist në ato kohë. Familja e parë për cilën ke punuar, cila ka qenë? Me thënë të drejtën, jo që ditën e parë që fillova punë, të shkoja në një familje. Pa. Ndoshta pikësynimi tyre aty ishte, sepse kishin vendin bosh dhe ju duheshe. Po unë fillova njëherë të këto vilat e gjermanëve që quheshin, ose diplomat, ose qishin, jo diplomat në fakt, ishte një vënd kur rinin këto vilat e delegacioneve që vinin nga jashtë dhe i trajton të drejtoria shëbimeve qeveritare. Dhe unë aty punova një 2-3 muaj, pastaj aty ishte më thjesht në fakt, sepse nuk përbaleshe me klientët që të cilët ishin njerëzit me rëndësi për shëmbu. Ndërsa në familje ishte një qikë që do afroeshe dhe ishte më e vështirë. E synoje ama që ti ishe pjesë e familjes? Jo, e kisha shumë problem në fakt. E kishe problem? Po, e kam shumë problem. Atë komunikimin kështu, jam me natyrë e ndrojtur, në kuzhinë punoj dhe një çik kështu, se dhe jam mësuar vitet kanë bërë të vetën. E qartë. Por që servirjen kisha problem. Po, si si erdhi kalimi në një familje? Nga vila që punoj? Do me thënë, ashtu si që kishin ata, do me thënë, e pregatisnin njeriun ose guzhinjerin, këmerin apo kamarierin, ku e diun, dhe si pun trajnimi, do me thënë diçka, pastaj e qonin në familje, e prezentonin, normale, dhe kjo është për të punuar guzhinjeria këtu. Pa. Dhe ti me kë familje ke qënë fillimisht? Fillimisht kam qënë me Akitoskën. Si ka qënë ndjesia e parë, si sidomos kur kalon nga një institucion i cili nuk e patë kontakt direkt, besoj... Ai tash i dhe aq shumë, nuk mbahen më, sepse janë shumë vite, por ajo dita e parë, do me thënë, ishte vërtet shumë e sikletshme, shumë. Më dhe si do të shërbeja të tabakan, se impresionoheshe ose bëshe, dhe ne isha dhe si kurioze se çfar fix do bëja, se gjellën e dinim të gjithë që do të bërni. Po veprimet që të përputheshe familja, do vetën unë me familja, ishte në qikë. Dhe cilat ishin këto detaje që ndoshta ti mësove pikërisht në momentin që u punësove në këto familje, pra disa gjëra ndryshe që duhet bëje? Në lidhje me gatimin. Me gatimin, por dhe me shërbimin, se ti ishe pjesë edhe shërbimin. Po dhe shërbimin. Shërbimi ishte një pjatancë ose një tabaka më mirë, në të cilën vendoseshe për shumë mëngjesit. Diçka që bëheshe për mëngjes, dhe zakonisht porosinë e bënin vetë. Unë do më bësh për kryesorin një pjatë me
një omlet apo një djath të futur në ujë të kështu të ashtu, një porosia si qishtë, apo një ves pak e zjere kështu, si që janë mëngjeset normale, pa. Ose dreka, gjithashtu, po kishin ato, do me thënë, regulat normal të vetat, që sepse ishin dhe njerëz me dieta të forta, bile. Mbajmënd të kjo familje kishte... Te Hakitoska. Po, me perimet të zjera, fare brumbra, fare buk, po thuaj se, po nuk kishte buk, fare. Ose një, si që janë dietat e forta tani, të zjera, jo të skuqura, s'diskutoheshin, ose në avull, ose në furre shumëta për të pjekur. Dhe... Tani bota ka ndryshuar, sasirat, ne arrim të mësojmë dieta apo po, të kemi disa informacione për ushqimet edhe nëpërmjet udhëtimeve apo internetit, po dikur ka qenë çdo gjë shumë brenda kornizave. Çfarë do bënte më shumë përshtypje në këto familje, sepse besoj për familjet normale që nuk ishin pjesë e këtij bloku, besoj kishte shumë gjëra që ishin të paarritshme në atë kohë, apo jo? Ashtu është në fakt, por të pa arritshme mund të ishin gjërat e tjera, për shembull ushqimet, mishrat, ato që neve në disa kohë dhe na mungonin. Por mënyra se si gatueshin, për mua ishte një shik e vështirë, përveç se isha e re në zanat, por kisha edhe ato që unë kisha mësuar ndryshe dhe ata i donin pak ndryshe, për shembull. Një omlet që në qofë se do e hanin, a i tigani po të thuaj se duhet ishte vetëm i lyër, dhe me thënë jo me ndyrën, absolutisht. Mm-hmm. Ose për shëmullin ndyrën, vajnë e ulirit që përdoreshe më shumë, dhe atë, për shëmull, në kohën që do të ahiqje nga zjarë, mund të shtoje, jo, po dhe sot janë këto gjërat. Pamarsi se unë që atëre i kam asur, i kam përdorur ose i kam shërbyer në këtë formë, të zjera perimet, jo të skuqura, jo të pjekura fort, edhe ato mishra, gjëra, do të thënë, jo me atë pjekjen e fort të lëndisur e kështu, jo. Çdo gjë me shumë. Ne përmendëm disa familje në cilat i ka qenë pjesë e kuzhinës. Cila ka qenë ajo familje që për ty ka qenë më e sikletshme, ndoshta ishin pak më të kujdesshëm me ushqimin dhe kishin kërkesa më të veçanta, që edhe ti vetë kishe përgjegjësinë më të madhe. Më e sikletshme. Mua as më dukeshin sikletë sa ti mësoja. Pastaj edhe në një familje që s'bëheshin, se për shembull, kur shkova tek familja tjetër, ke Simon Stefani, nuk kishin kaq të forta, i kishin më të leta, i donin ushqimet pak më tradicionale, këta ishin të prerë, do me thënë, ke kjo e para, që unë tu mund të kisha pak më të vështirë, ati e kisha dhe më të thjeshtë, mes disa vitesh, normal, ati mund të hani një mishme bizele, një siçam, një shpi, normale, kurse, por që me regull, me këshu, me salata, me gjërat, gjitha i kishin, por jo kaq dietike, si që ishin këtu. Dhe me thënë, këtu ishe se ishin dhe të paqefshëm. Ky Hakitoska ishte paqef dhe ishte me një infarkt që kishte kaluar dhe i bënte ushqimin sipas porosisë mjeku. Të gjitha ishin të ka patur një situatë të vështirë, Donik, që edhe sot e kujton, dhe ndoshta ja tregon dhe fëmijëve tu, apo mikeshave të tua. Të vështira. Vështira mund t'i kisha unë gjërat, po jo se në punën ku punoja për këto gjërat, kishin kërkesat, regullat ishin strikte, nuk kishe mundësi të ndryshoje gjëra. Do me thënë, jo si mes dëshirës, por do bëje ato që ata kishin nevojde. Ka patur një gjë që ka bërë përshtypje për moshën që kishe, për mënyrën se si jetonin të gjithë njerëzit e tjerë dhe kur përballen ndoshta me këto familje të dukej ndryshe? Me kë familje ta krahasoja? Besoj që ju keni patur disa familje, siç e thamë. Me të tjerat. Gati-gati njësoj ishin veprimet, sjelljet, bisedat, nuk kishim gjëra të veçanta, do me thënë, nuk ishte në një. Kush e di, po aty unë gjeta, do me thënë, se fillimi gjithmonë, afrohesh më shumë, do me thënë, knaqesh apo mësohesh më shumë. A e para ishte familja më. Ta jepin mbështetjen, do një këndje e vetë ndoshta më të mbrojtur krahasuar me të tjerët, për shkak se ishe pjesë e këtyre familjeve nëse do kishte nevojë për çdo lloj gjëje. Pra ndjeje një mbështetje nga ana e tyre? Po kishin mbështetje. Të them një gjë të vogël fare, një që mbaj mend. Po. Mbështetje që tregon një farë konfidence apo edhe
do me thënë shumë me afërt për të treguar atë që na kene, për shëmbu, ma kanë bërë, ka qënë djali madhi ati, Hektorin, e mbaj më, më thotë, pse e mërzitur një ditë që vi nga shpia ime, s'kishte lidhje fare me familjen e vetë, dhe jo, i thash nuk e, shiko tha, më thuaj mua tha se ja reguloj unë ati, tha, për burin e kështë njallën, por do me thënë më tregoj një gjë shumë, unë djeva shumë shumë mirë, pavarësisht se unë s'kisha asnjë problem, ndoshta, por ajo gjëja që ai e tha me shumë përzemërsi. Konfidencë dhe me shumë përzemërsi, po. Kaluam pak edhe tek aspekti personal. Po. Ti ishe 22 vjeçë në momentin që u fute pjesë e guzhinës në blokun komunist, vitet kaluan, sa kohë ke shëndruar dhe ke punuar? Po, 20, më pak ndoshta. Rreth 20 vite. Po, se unë e bashkoj me këtë tjetërën, po, aq, afërsisht, aq, këtë si kam bërë e sap të ma. Gjetë periudës e parë, se njërë në bashkë shorë. Se në të njëtë vazhdova, gjithmonë. Edhe unë nuk e bidot atë diferencë. Vitet. Po, diferencë ka sa duash. E që në figurisht edhe periudë e parë që ke njërë bashkë shorë të në apo e sa vjeqe ishe në momentin që... 22. 22 vjeqe, pra në momentin që sa po ishe futur... Një vit e gjysëm, gati 2 vjetë. Si njërë bashkë shorë të në tënda? Motra ime është bërsebe. Si ndjeja i me faktin që t'ishe pjesë një bote shumë të rëndësishme në atë kohë? Tani, si ndjeja i duhet pytur a i në fakt. Po, ta ka shprehur besoj. Nëse i keni bërë këtë biseda me njëri tjetër. Po, sepse ata e kishin si regull dhe ma kishin thënë bile që kur të ndodhi, do me thënë kjo pjesë, ne do atë diskutojmë dhe ti do vishë në thuash kush është personi, kush që është tek dhe unë ja u referova, ja u thash. Pra, ata duhet të dini edhe kush do t'ishtë dhe personi me cilin ti... Po, jo familja, e bënd të drejtoria shërbimeve qeveritare. Po, e bëndin ata, e kishin do shta regull të tyre, ku mbaj mënd, do me thënë mirë, po e di që a i priste të ashi që, e kam thënë dhe diku tjetër, që a i priste të ashi që unë të thoja që po, jeni dakor, do me thënë, bashk me ata të punës time, do me thënë, me atë anën, po i shikonin si duket politikën, i shikonin qëndrimin, po edhe unë e shkreta si ishë normale dhe duhet të kalon. Por dishtë ti ke kaluar një kohë shumë të rëndësishme me punën, kështu që ka patur dhe sakrifica periudha e pare martesës, kër u bërë edhe nën, apo jo? Shumë. Po jo vetëm unë të tëra shu ishin, po unë bajmën të mija, do me thënë që vërtet kam pas, kam bërë sakrifica goxha, sepse me fëmi të vegjël t'i lësh, do me thënë, 2-3 muaj në shpi në Tiran dhe ne shkonim në Durës në shërbim. I merin vetëm një 15 ditë, do me thënë, ata që bënin lejet, për shumë bashkëshorti, dhe fëmit e mi në njerë merte vlajim të zëm atë lejen dhe mi bante fëmit atje që ti kisha pak afer në Durës dhe ti shë vizitoja në një qik mas diteve darkave, por që sakrifica ndoshta qëllonte që i mbante vetë buri dhe ishtë ajo vajza ime ka qënë shumë e vogël. Ka qënë 2 vjetë gjallë, një vajzë një djallë, po. Dhe a i e qonë të vetë në kopësh në qërëve që e qonë të ndronë të bëndë të. Unë i kja për shumë në mëgjesë në ora 5, kapja autobuzin e parë. Janë sakrifica të një qifti, por që prap janë të mdhaja. Unë të pak të... U dhëto edhe jashtë vendit, apo jo në atë periudë? Po, ajo nuk ishte sakrificë në fakt. Ajo ishte... E si jo, ja? Por fëmijët i kisha pak më të rritur në fakt. Herën e parë isha pa fëmija akoma, sa isha fejuar, ndërsa herën e dytë, po, i lash fëmijat në fakt. Si të shtu udhëtimi i parë që ke bërë, Donik, që në atë kohë ishte e pazakon, si ka qënë udhëtimi i parë që ke bërë? Shërbimi, po, ishte vërtet një impresion, ishte një gjë shumë e çuditshme. Edhe, e mbaj mëndë, do me thënë atëhere, kur mora vesh, ua, mbeta këshu, unë, do me thënë, po, ti do ikësh, do vish me neve, më tha zonja shfisë, do vish me neve po në Paris, një lakshu. Edhe gjithë natën kam parë ëndra se kur isha jashtë shtetit. Po, ku e sa jo, pasë usë kisha parë gjë jashtë shtetit. Edhe e mbajmë, do me thënë që ajo, më përfetyrua e tëra, aqë shumë më impresionova. Ke fotografi nga jo, ko, Toni? Kam disa, po nuk kam marrë gjë me vete në fakt. Jo, është për bisedë më shumë edhe për të ndarë pak të kujtimet më të rëndësishme që ti ke nga jo periudë. Ku kështë ditë lindjen, për shumë, udhëtime. Akitoska, ne kemi bërë me gjitha shoqet e punë,
punës, me dy shoqet e mia, kemi bërë një foto, kështu, po të më kishin të. Kujtimet më të bukura që ke nga ajo kohë cila janë, cilat janë ato që ti veçon edhe kur... Bukura, të bukura janë goxha gjëra, për shembull kur ajo kryesore është ajo që, do të thënë, të shkosh jashtë dhe të jesh në një se nuk mund të them, kështu një kuzhinjere e thjesht. Për shembull dhe një vajzë 22 vjeçë, do të thënë, që ato kanë bërë shumë për mendjen dhe për të ndënjur në këtë guzhin, kanë ndikuar shumë, me thënë për të punuar në këtë sektor, se mund edhe të ndryshoja, kupton, pa. Për pasaj kur të merë ajo, së ndryshon më, dhe ajo kodo, me thënë, së mundeshe. Pasaj, u vazhdoj. E këti rritit rëndësishëm që të bëri ndoshta edhe këto udhëtimet e para që atëherë ishin shumë të pa imagjinueshme, duhet të thënë. E shije vetë ndoshta edhe për të qenë pjesë e familjes së udhëheqësit Enver Hoxha, i kishe kontaktet me ta në fillim? I kisha në Durrës, qëlloni me këto, pa dhe me fëmijët qëllonim në njerë, nuk kam punuar as njerë aty, por ishim afër pak në Durrës, kur bënim xhiro e kështu, takoheshin, shifeshin njerëz. Të pjeshtë, s'ka nëjë problem fare. Me guzhinjerët, normal që kishim grupin tonë, edhe me guzhinjerët atyre, edhe me këto të tjerëve, do me thënë, ku qeshim se flinim në dark, bisedonim në një kafe, në një gjë, ushimet, në një ranim, në një dark, në një gjë. E kuptoj. Në të bisedaj që bënit mes kolegësh, ti ishe pjesë një familje, ndoshta mund kështë edhe guzhinjeri i Enver Hoxhës në ato kohë, qëfar shkëmbenit më shumë në biseda? Kishte kritika, ndoshta këto sikletet me njëra tjetër, apo ishit, apo nuk mund flitej në ato kohë? Nuk na jepesh e rasti. Ajo, vërtet rutinë është, po shumë rallë mund të takoheshim, bëndë në një event në Palatë të Brigatave, na pushni të gjithë personelin, që ishte i kualifikuar, dhe punonim atje, për shumë, për të bërë një dark të rëndësishme. Pas ta shpërndaheshim prapë në për familje, dhe neve 2-3 veta ishim staff, nuk kishim që të puqeshim tërë shoqëria dhe të bënim muhabetet që mund t'i bëjmë dhe tani, nuk kishim. Nuk bënim kështu diskutime, s'kishim mundësira. Sa ka qenë rroga atëherë, Donika? Shifrat ka qenë shumë. Me të rrogën kam një siklet, se dikush i më tha që ku e ke pas ti rrogën aq, ku e ke pas të rrogën kaq. Rrogën e di unë sa e kam patur. Në fakt, rroga ishte kështu, që sa e kishe kategorin, unë erdha me të pestën në DSHQ, nga shkolla e guzhinës, bas gjimnazin, bas shkollës, të guzhinës, që ishte një vit akademik quhet, se kur e thash vit akademik, mu keq kuptuan ca njerëz, dhe kujtuan ku ke bërë ti akademin, ku ka pas akademi shkolla e guzhinës, jo. Është vit akademik, është i pandër prerë, fillonte dhe ishte 9 muaj, 10 muaj, me gjithë praktikën, gati një vit, dhe mbas gjimnazit, ndërsa vitet e tjera, njerëzit që bënin shkollën e guzhinës e kishin 2 vjeçare të tjerët. Por ata dilin me të 4-ën e dilin me të 5-ën, të 6-ën e mora në 15 kaç dhe të 7-ën në shkollën e guzhinës. Dhe ndërkohë që rriteshin kategoritë, rritesh edhe rroga. Nga sa ka qenë rroga më e lartë që ke patur atë kohë? 12500. 12500. Po, atëherë aq. Po. Po. Më bëmë përshtime që ke një varse që ka një yllë. A ka një signifikat të lidhur me sistemin atërë? Jo. Êshtë koincidencë. Êshtë koincidencë. Donik, për mua ishte kënaqësi të kisha në vizionin e pasdites për ndarë këto kujtimet bukura që ti ke nga ajo kohë, nga ajo periudhë shumë e rëndësishme për profesionin që ke mbajtur. Ishte kënaqësi. Faleminderit edhe unë gjithashtu. Jam e lumtur dhe e kënaqur që juve më ftuat në ishte kënaqësi. Emisionin tuaj. Edhe të shkojmë në këtë moment në një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak.